Gret me spinaq, për këtë duhet 5 gram spinaq, 2 peta sfolje, ose 4-6 peta të fresta, një kokor vez, një filxhan kafe vaj, pak djathi bardh dhe pak kripë. Fillojmë nga puna, pasi e kemi pastruar dhe larë mirë spinaqin, e grim në copa të vogla. Shtojmë kripën dhe shtypim në mënyrë që ta ulim. Shtojmë një kokër vez. Hedhim edhe djathin e bardh, pasi e kemi thërmuar. 30-50 gram djathi bardh dhe jep një shije të veçantë. Shtojmë dhe gjysëm filxhani vaj ulliri dhe pjesën tjetër të vajt ulliri të lejmë për petët. Përgatisim tepsin. Vendosim petën, ose 3-4 petë të freskëta, që duke i pëspërkatur me vaj ulliri. Hedhim vaj në ulliri dhe vendosim përbërjen duke e sistemuar në mënyrë të njëtrajshme në të gjithë tepsin. Vendosim petën tjetër dhe mbyllim në këtë mënyrë. E spërkasim me vaj dhe shpojmë me piru në mënyrë që të mos fryhet gjatë pjekjes. E vendosim në një furrë të ngrohtë 180 gradë për 20 minuta. Pasi e kemi pjekur dhe të jeftor pak, e ndajmë në copa dhe byreku me spinaq që është gati për të serviru. Ju bëftë mirë!